Ej, e di kush je ti, ti je gjigante, moj. Shpinën. Shpinën direkt. Ku e ke bluzën, moj? Bluzën, bluzën e Shqipnisë. Ku e ke bluzën? Shpinën ma shif. Ku e ke bluzën? Ma shif shpinën se i paftyrë. Direkt, direkt, direkt. Je i paftyrë. A kuptove, tash vjen ulesh aty te unë, po s'ti hanë këto fore ty, o Rogert. O, zotri Serka, s'i hanë Brikena këto fore ty. O, zonja Selmani, ti je nana. Brikena Selmani është kapo. Ej, po vetë se të ka ule, mos harro. Ke shumë kohë për ta ulë pra, nuk e di, vetëm puthjen s'u do të me dhanë një motër, ke gabu jashtë mase, jashtë mase. Mos e kishe dhënë puthje, prapë e kishit, e kishe forcën. Po tash i ke dhënë puthjen motër, shpërthimi do të fusin bashkë me te në kuti me mua me Mirin, këtë dije. Bujrum. E ke këtu. I këtu tash duhet me janë kështu, duhet me u zanë ti me të. Për zotin i kjo ka me të majtë lojë, motër. Dhe partitë ku do vot, janë fjalë që nuk tingëllojnë mirë. Po pra, ai ty të do veç për sulm, ai nuk i intereson atë të bësh ti bisedë me të. Unë sulmet e mia dërgoj për një nga lloji. Ai kush e di se ka thënë Ve, deri se lini për asnjëherë, asnjëherë, as çfarë. Një herë që po bëje ti bisedë me Selinin, ai vjen si ty. Sa herë i ka thënë tani, Hyri në parë debate. E paftyrë, mbron Selini kur çan një zezi, ka thënë asaj. Edhe janë kaq të paftyra, sa që vazhdojnë debatojnë me njëra tjetrën, kur hala falje s'i kanë kërku njëra tjetrës për fjalët dhe shpifjet e rana që Po pra, po mu pse më thu paftyrë, thash. Që të Se ti banë unë? paftyrë je ti. Po që të banë Po unë? ti paftyrë je. Unë jam suportuesi jot më i madh Po, përveç po, po, po. Mateos. Pse të vjen inat? Unë kam rrezikuar ta krijin tonë, për shembull, për me dalë ty zot, e me fol mirë për ty, e me shpreh brandin para tanë shqiptarëve. Pse të vjen inat? Edhe më quhet paftyrë, po kjo s'është fair, nuk është e drejtë. Se ashtu je. Kur të kallzon që ke ftyrë, do them se ke ftyrë. Për momentin je i paftyrë. Ku e ke ftyrën? Se s'ta shoh. Ku e ke ftyrën? Ku e ftyra jote? Ku e ftyra jote? Roger? Po dorën. Ku e ftyra? E dorën e shoh, dorën po, ftyrën s'po ta shoh. Ftyra nuk po të shifet, se dora po. Do e bash Selin me lujt men qishtu. E Selin, s'ta majti e? Qa kujton se vjen Brikena aty te ti? Po s'vjen Brikena te ti, o Selin. Ajo që ndodhi ke dhoma gjumit. Si ishte me boxer, ne dy të drejtave, unë po merresha me Rogertin, jo me ty po flas. Po flas. Se ke frikë, se ke frikë ajo që po flas unë. Se ke frikë ajo që po flas unë. Se ke frikë ajo që po flas unë. Se ti ke të nevojshme të përfshish Juelën për një pak bokse të Rogertit, kur ti je i pari që ke qëndruar në dhomë të gjumit në bokse. Pse ti nuk kërkove reagim nga Juela nga Juela? O lider! Respekt e lider! Tryt zoti! Tu të vi, ti veta ka Ti qenë, je prandaj e reagova. ti, ti, sepse ishin të dreja, unë po merresha me Rogertin, me merre A të rri këtu si truproje? Merre ti për Si bodyguard? Jo, bodyguardi Juelës si ti. S'kam nevojë për Që du me bodyguardun. netën, si I kam, bodyguard? që i kam dy bodyguarda këtu, krahu djathtë, krahu i shmajt. Du me net si bodyguard. Krahu i djathtë, krahu i shmajt. Dy bodyguardat i kam këtu. Unë jam këtu sa e S'kam dush, nevojë për ty. ta bajmë me lujt men Selin kështu. Thuj e Nuk kam kam Rogertin nevojë. kështu, me gisht. Qa të dush ti? Ka qefi, Se bro, unë po merresha me atë. Kjo hyri me bro, do e bëj se tash. Për zotën ke super brand. Rogerti A di kush jeti kur ke hy këtu? 31 ditë para se më ardhun, a di sa lart ke ken? Brand që ke pas ti me motër, nuk i ke iden. Atë puthje që e dhurove, okej, hajt, edhe, nuk është një gabim i madh, po hajt. Po më e mirë është, nuk u do të për me help. A kupton? Po e rëndësishme është, Roger. lutem kuptoj se je kokë në kokë me Mateo në motër. Mos u përzi në gjanat e Si si e mia. ke, shif? Si si e ke këtë premie të Durrës? Këtë njëjti kam. Jo pra po them, ke kështu. Kujdes për them se shpërthimi do ju prej mbes, kaq.